Një 42 vjeçar nga Kamza ka rënë në prangat e policisë pasi hiqe si zyrtar duke përdorur emrin e kryebashkiakut Arjan Veliaj për t'i marrë një biznesmeni në Tiranë 200.000 euro. Arjan Balca është arrestuar nga policia e kryeqytetit pasi në bashkëpunim dhe me një tjetër person, i cili është koka e skemës së mashtrimit, kanë tentuar të mashtrojnë biznesmenin Adi Haxhi Ymeri, i cili rezulton që është pronari fabrikës së miellit Prima. Koka e skemës së mashtrimit është Florian Gjergji, emri i cilit është shumë i njohur për biznesmenët në Tiranë, pasi ky nuk është rasti i parë që ai tenton të mashtrojë duke marrë në këmbim shuma të mëdha parash. Ndonse është i shpallur në kërkim nga policia, Florian Gjergji e vijon ende aktivitetin e tij kriminal dhe këtë herë nëpërmjet 42 vjeçarit nga Kamza, Arjan Balcaj. Sipas burimeve, Florian Gjergji së bashku me Arjan Balcajin kishin ndërtuar skemën e mashtrimit dhe kanë përdorur emrin e kryebashkiakut Arjan Veliaj për të përfituar 200.000 euro. Balcaj ka telefonuar biznesmenit dhe i është prezantuar se po flet në emër të kryebashkiakut, por duket se kjo skemë e përdorur edhe me biznesmen të tjerë, ka bërë që biznesmeni Haxhi Ymeri të dyshohet dhe të bëjë denoncim në polici. Nga hetime, sipas burimeve ka rezultuar se ishte Florian Gjergji i cili jepte direktiva bashkëpunëtorit të tij, i cili tashmë ka rënë në pranga dhe policia i ka sekuestruar celularin dhe mjetin, ndërkohë që vjen puna për arrestimin e Florian Gjergjit.